Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Do befasoheni, ja se çfarë i ndodh trurit tuaj kur jeni të stresuar. Stresi është një barë e rëndë për trurin dhe organizmin. Ai shkakton presion të madh në të gjithë organizmin. Nëse bëhet i vazhdueshëm, mund të shkaktojë probleme serioze si që janë. Sëmundjet e zemrës, tensioni lart i gjakut e shumë probleme të tjera. Stresi njihet si vrasësi i fshehur, sepse njerëzit nuk e marrin seriozisht stresin. Stresi arrin të ndryshojë përbërjen neurokimike të trupit tuaj. Stresi vazhdueshëm ka një efekt të madh në shëndetin fizik dhe në atë mendor, por cili është efekti kryesor i stresit në shëndetin tuaj? Dëgjojeni këtë video deri në fund për të kuptuar problematikat kryesore që mund të shkaktojë stresi në trupin tonë, dhe sidomos te truri. Stresi, veçanërisht nëse është i vazhdueshëm, le shumë gjurmë në mendje dhe në trupin tonë. Ai na bën të ndihemi të acaruar dhe të vazhdojmë të jemi të lodhur, dhe ndikon aftësinë tonë për të përqendruar në aktivitetet e ditës. Stresi kronik mund të ndikojë edhe në paqëndrim, në humbjen e oreksit dhe në energji. Por gjithashtu ajo ndikon edhe në përkeqësimin e shëndetit tuaj. Këtu përfshihet diabeti, sëmundjet e zemrës dhe probleme me stomakun. Në studim, të cilën u arrit të realizohet nga Universitetet Kryesore të Amerikës, studiuesit analizuan personat e moshës rreth 40 deri në 50 vjeç, pa shenjat të demantinës ose humbjes së memorjes. Studimi i bën një test psikologjik pjesëmarrësve. Ata studiuan aftësinë e memorjes edhe të menduarit të kësaj pjesëmarrje. Test ju bë përsëri këtyre personave mbas 8 javësh. Në analizat e gjakut mjekët panë nivelin e kortizolit, hormoni përgjegjës për stresin. Studiuesit zbuluan se personat me nivele të larta të kortizolit në gjak kishin një kujtesë më të dobët se personat me nivele të ulta ose normalit të tij. Studiuesit zbuluan se personat me nivele të larta të kolesterolit kishin një masë më të vogël të volumit të trurit. Studiuesit theksuan se është shumë e rëndësishme të gjeni mënyra për të reduktuar stresin, të flini në orare të rregullta, të kryeni aktivitete fizike sado të vogla, të merrni kohën për veten dhe të qetësoheni. Nëse vëreni shqetësimet, duhet të kryeni analiza për matjen e kortizolit, po ashtu të merrni mjekun e duhur për uljen e nivelit të tij, sidomos nëse është e nevojshme. Stresi në jetën e përditshme është një ndjesi si kur jeni gjithmonë të mingarkuar edhe bëni shumë përpjekje për të dalë mban të gjitha problemeve. Puna, parat, marrëdhëniet ose situata të ndryshme dhe gjithçka që ka të bëjë me sfidat e jetës shkakton stres. Një stres i vazhdueshëm shkakton shumë probleme për shëndetin mendor, por edhe për organizmin tuaj. Puna dhe parat konsiderohen si burimi kryesor i stresit. Ekspertë thonë se stresi është shkak i të paktën 30% të problemeve të lindshmërisë në botë. Stresi shkakton rrënje të flokëve, që mund të vazhdojë deri në 3 muaj. Stresi ndikon fort edhe te gjaku, duke ngushtuar enët e gjakut dhe i trash ato. Ky fakt është një reagim i vullnetshëm i trupit, edhe stresin e perceptojnë si një aksident ose lëndim fizik. Organizmi njeriut është format i tillë që se duron stresin, dhe detyrohet ta largojë atë dhe të rikthehet në gjendje normale. Por nëse njeriu nuk arrin të shkëputet nga një situatë stresuese, emocione stresuese ose pasojat e stresit, atëherë do të vuajë pasojat të rënda të shëndetit. Kërcënimi i situatave stresuese është një hap i domosdoshëm për mirëqenien tuaj mendore dhe fizike. Ndodh të gjithve pasi kemi kaluar një ditë stresuese në punë, kthehemi në shtëpi dhe në mbrëmje, bëjmë monologje me veten. Në vetmirë kujtojmë emocionet, lëndimin dhe debatet e nxehta me të tjerët. Kjo është gjëja më e keqe që mund t'i bëjë organizmi. Një studim amerikan thotë se, nëse njeriu vazhdon të ketë ndjenja negative edhe pas një situate të kaluar stresi gjatë ditës, do të përballet me sëmundje kronike për të paktën 10 vite më vonë. Studimi në fjalë analizoi shëndetin e të paktën gati 1500 të rriturve që kishin kaluar situata stresuese në punë, në shtëpi ose në shkollë. 10 vite më vonë pjesëmarrësit në studim u pyetën për shëndetin. Shkencëtarët zbuluan se njerëzit
që nuk ishin dorë nga situata stresuese dhe pasojat e tyre, ishin prekur më shumë nga sëmundje të ndryshme. Këtu përfshihen tumoret, sëmundjet e zemrës, ato autoimunitare, dhimbjet e kyçeve të tjera. Njerëzit që kishin qenë në gjendje të kapërcenin situatën stresuese, gëzonin shëndet më të mirë. Gjetjet e studimit konfirmuan se nëse njeriu nuk arrin të shkëputet nga stresi, do të vuajë vazhdimisht nga probleme shëndetësore. Gjetjet e mënyrës për të përballuar stresin dhe mbi të gjitha për të mbyllur situata stresuese është thelbësore për një jetë të shëndetshme. Flisni me miq dhe dilni me ajër të pastër, pasi ju bën mirë për të kapërcyer të gjithë situatën tuaj stresuese. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Stresi mund të shkaktojë një sër pasojash në organizëm, duke prekur imunitetin e për së pari sistemin tuaj trunor. Simptomat e stresit janë shumë tinzare dhe mund të anashkalohen ose të ignorohen shumë lehtë derisa të jetë tepër vonë për ju. Ndaj tani do të mësoni për disa prej simptomave më të forta të stresit që nuk duhet ja anashkaloni. Një nga simptomat është rënja e flokëve. Një nga simptomat më të dukshme të stresit të tepërt është rënja e flokut. Nëse flokët ju bien shumë në arkun kohor të 2 deri në 4 muaj, atëherë me siguri jeni tepër të stresuar. Ankthi. Nëse i ignoroni stresin, do të përjetoni shumë episode ankthi dhe pare ati. Merrni masa të menjëhershme që të mos anashkaloni këtë problem, sepse mund të prekeni nga depresioni më pas. Për më tepër, stresi mund të shkaktojë luatje umori dhe varësi. Dhimbja e kokës. Stresi është një burim i vazhdueshëm i dhimbjeve të kokës dhe të gjithë trupit. Ai mund të shkaktojë edhe diare, ulçër dhe artrit. Mungesa e durimit. Mungesa e durimit, acarimi dhe mungesa e tolerancës janë disa shenja treguese të stresit të tepër. Njerëzit e stresuar e gjejnë veten gjithmonë më të zemëruar dhe pa durim. Pesha. Stresi shkakton ndryshime të menjëhershme në peshën e trupit. Ai ngadalëson metabolizmin dhe nxit shtimin në pesh. Në raste të tjera stresi mund të shkaktojë edhe humbje të oreksit dhe rënje nga pesha. Gjumi. Stresi tepërt mund të shkaktojë probleme me gjumin. Kjo nënkupton që njeriu mund të flejë shumë pak dhe kështu do të ketë probleme me gjumin. Për të zgjidhur këtë problem, ju mund të bëni yoga, të meditoni dhe të ushqeni shëndetshëm. Përveç problemeve fizike, stresi shkakton edhe shumë probleme të rënda psikologjike. Duke mos i anashkaluar të gjitha këto probleme, do ta keni më të lehtë të trajtoni stresin dhe gjendja juaj shëndetësore do të përmirësohet ndjeshëm. Stresi përcaktohet si një gjendje lodhje dhe tërheqje mendore dhe emocionale, e shkaktuar nga rrethana të pafavorshme. Në një moment ose në një tjetër, shumica njerëzve përjetojnë ndjesi stresi. Në fakt, një studim zbuloi se 33% e të rriturve raportojnë përjetimet e niveleve të larta të stresit. Disa nga shenjat më të zakonshme të stresit janë akne. Aknet janë një mënyrë e dukshme se si manifestohet stresi. Disa njerëz ku ndjehen të stresuare prekin fytyrën më shpesh se zakonisht. Kjo gjë mund të përhapë bakterie dhe të kontribuojë në zhvillimin e akneve në shëndetin tuaj. Dhimbja e kokës. Shumë studime kanë zbuluar se stresi mund të kontribuojë në kokëdhimbje, një problem i karakterizuar nga dhimbjet e zonës së kokës ose të qafës. Dhimbjet kronike. Dhimbjet kronike janë një ankesë e zakonshme që mund të rezultojë në rritjen e niveleve të stresit. Studimet kanë treguar se rritja e niveleve të kortizolit, hormonit të stresit, mund të ketë lidhje me dhimbjet kronike. Sëmureni shpesh. Nëse ju jeni duke u sëmurë më shpesh se zakonisht, mund jetë faji stresit. Stresi mund të ndikojë në dobësimin e sistemit imunitar dhe mund të shkaktojë që t'jeni më të prekshëm nga infeksionet. Energji e ullët dhe probleme me gjumin. Lodhja kronike dhe nivellet e ullëta të energjis mund të shkaktojnë nga stresi zgjatur. Gjithashtu stresi mund të shoqërohet me shqetësimet të gjumit dhe të shkaktojë isomni ose mungesë të gjumit, gjë që mund të çojë në mungesë të energjive. Probleme me tretjen. Stresi mund të shkaktojë probleme me tretjen si diareja ose katëlleku. Mund të ndikojë sidomos ata persona me sëmundje digjestive si sindroma e zorrës irrituar
ose sëmundjet inflamatore të zorrve. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani datën në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.